ez entzun behar tarik ikusten, aktualitatea ez zaten egon kaltuan balizun dugu. Gazetari, etxe, pero nga kontributi za, etxe, katan gazetari, ez shumë excelent. Nizet nga Shakespeare, dhe ajo nasel, pak kasën përbesin edhe pak gursin zi. Unë kaftuar në studio, e vizë nasër, në se mërë në studio. Nëse e gjeta beto, më bërë të skushesha se duke shë i ke shumë i vëmëndshëm ndaj çdo postimi dhe reagimi të ti në rrjetet sociale. Ska se si të mos jesh që vizë, sepse ti e një vajzë shumë e kuruar, je kreative, dhe plus kësaj, ti me atë maturin të ndë të thjesht, drejton një televizion i cili për hirtë se vëtës është më universitari në Shqipëri. Shumë falim deri. Dhe kjo, sepse unë me ndoja se do të konkuron të 24, por kur e shikoj që diferencën me kulturës apo të asaj me televizionin tuaj ndjem ndryshe. Kjo është merita së të velis? Është sigurisht merit e frymës që fut po themi drejtusi në çdo institucion. Dhe sigurisht që është një profil që është që mungon mirë filli në tregun shqiptar. Ju përmendët një media alternative, por një media që të ketë në fokus vetëm edukimin, universitetet, kolegjet, shkollat, në fakt mirë filli në treg nuk ekziston. Pra, si të thuash, është një fetë e tregut në të cilin nuk ka një konkurent të dytë, kështu që kjo ndoshta është pozitive. Sepse edhe në Gjermani është bërë që kush ka një disertacion, kush bën një doktoraturë, kush bën një çdo lloj teme që bën, ka një televizion që del edhe thuhet. E provoi Alber Male tek 24 klasi, sa iku. Nësa tek juve, po ta shikosh, të gjithë këta profesorë, gjithë këta e matin vjetën e tyre, edhe në ekran, por edhe para auditorit, por edhe se sa kam lera. Është e vërtet edhe është një se thuash element shumë i rëndësishëm, pra mediatizimi i asaj çka ndodh në procesin e edukimit, në të njëjtën kohë bën sa popullor dhe elitar, se ne dim shumë mirë që edukimi i përket elitave për hir të vërtetës, pavarësisht tendencës për të masivizuar arsimin. Nga dy gjëra më të tjera, nga niveli kulturor dhe nga niveli juridik. Në thelbin e vet, po, sigurisht, në thelbin e vet edukimi nën kupton vetvete elitën, pra prodhon elitën e një kombi dhe ose të një vendi, pra thon kështu. Kështu që mediatizimi ose përdorimi i medias nën kupton në një farë mënyrë dhe një lloj bëri pak më, po themi, më popullore dhe më pranë atyre të cilët jo domosdoshmërisht janë ekspertë. Dhe një nga sfidat kryesore që kemi pasur gjithmonë edhe që e kemi dhe në komunikime tona me stafin akademik të universitetit dhe të kolegjit, sepse janë dhe dy kolegjit gjithashtu, në Tiranë dhe në Durrës, po, Albanian College, është pikërisht kjo që si ta themi në mënyrë sa më të thjeshtësuar, atë çfarë ndodh brenda mureve të shkollës, të institucionit të edukimit. Ndihesh i privilegjuar që jemi këtë staf kaq të madh akademik, një staf që i cili për hirtë së vërtetës atje ke njerëz me titull, ke njerëz që u ka rënë syt duke lexuar, ke njerëz që i kanë përkushtuar jetën historisë, njerëz ndërtimit, mjekësisë, por dan pavarësisht të kolegjit Durrësit që është një rrisim më vetë. Sigurisht, e privilegjuar se pari ndjen për faktin se punoj në profesionin që dua. Që do të thotë se çdo njeri që ka pasion, po themi një profil të caktuar, një profesion të caktuar, dhe fati e ndihmon që të vazhdoj punën për atë shkollë cilën ai ka mbaruar, sigurisht duhet ndihet me fati i privilegjuar, se të gjithë thonë, dhe nuk jam unë e para që them që të mos të ndihesh punën, duhet thjesht të bësh atë që do. Pra ajo që ti e ke për zemër, të jetë në profilin që ti jep më të mirën tënde. Dhe kështu nuk ndjen lodhjen, nuk ndjen sakrificën, sepse të shijon shumë rezultati që merr. Kështu që në këtë kontekst unë ndjehem e privilegjuar së pari për faktin që bëj atë që dua më shumë dhe që vazhdoj ta dua pavarësisht se gazetaria nuk është në ditët e saj më të mira, dhe këtë besoj se ndajmë bashkë të dy. Jo, është e vërtetë ajo, po. Por jam dhe privilegjuar. Nuk është në gjendje ajte keqe sa të na marrë mbrojtje vllautin, që është e akuzuar vetë. Gazetaria ka problemet e veta si. Është e vërtetë. Ka problemet e veta, nuk është në ditët e saj më të bardha, qoftë edhe për shumë arsye të tjera që ndoshta nuk do doja që ta zgjeroja pikërisht në këtë moment të bisedës, mbase nëse do të vinë në një moment të dytë, por
E vërteta është që unë mendoj që të qenurit të privilegjuar për posa saj për të përgjigjur të pytjes tuaj lidhet edhe me faktin që të punosh me njerëz të cilët, sikur se thatë edhe ju, ka një kontribut shumë të shtuar në një lëndë të caktuar dhe kjo e bën punën tënde të privilegjuar për vetë faktin se në kontakt, në marrëdhënie me ta ti merr, pra shkëmben. Dhe të shkëmbyrit me njerëz të një sëre të tillë, sigurisht që të pasuron më shumë edhe si njeri. Po ta shikoj që Zoti Astrid Velia ka sjell edhe një risi të don me një kolegë në Durrës i cili për risi vërtet është një vepër monumentale nga mënyra se si ndërtuar si ndërtes, pastaj brenda në mënyrë të çuditshme, që do të sa ti pyes ose këndo ashtu, ajo frymë kulturore që jepet, ato gjutë huaja, ajo metodika amerikane, kolegjeve amerikane, është një risi. Si ka ndodhur kjo? Kjo ka ndodhur falë ambicës dhe vizionit. Unë kam përshtypjen që ti jesh një sipërmarrës dhe të thotë që të shikosh për te asaj çfarë shohin të tjerët. Pra, të jesh larg pamës dhe të jesh në avangard. Kjo ndoshta ka qenë edhe spunto dhe ngacmimi. Pastaj për ta thënë sa më thjesht, sepse folëm pikërisht për të shpjeguar thjesht e gjës, në kolegjet e Tiranës dhe Durrësit, në Albanian College, është vendosur sistemi International Baccalaureate, është ky sistem që presupozon, do të thënë që ka në thelbin e vet pikërisht qasjen e fëmijëve dhe të rinjve që studiojnë në këtë kolegj, jo thjesht me dijen, por edhe me komunitetin. Pra, ata janë të rinjtë të cilët së pari studiojnë në gjuhën angleze, pra bëjnë të gjitha lëndët në gjuhën angleze, ka një staf pedagogësh të kualifikuar të huaj nga të gjitha vendet e botës, pra si thua njihen edhe me kultura të ndryshme, dhe përpos kësaj kanë dhe një qasje shumë të mirë sepse ushqehet fryma e komunitetit. Në Shqipëri kjo frymë na mungon për hir të së vërtetës, neve që pas 90-s, neve vazhdojmë të ruajmë një lloj ndjesie, po themi pak për shkak të reminiscencës së të kaluarës, pak jo fort dashamirëse ndaj kolektivizmit. Pra, nuk jemi mbyllur brenda individualitetit ton, brenda metrave katror të shtëpisë tonë, dhe nuk jemi mbyllur në makinë, mbyllur në shtëpi dhe mbyllur në pjesa tjetër jashtë. Kjo është një gjë që dëmton individin, se individi merr kuptim kur vendoset në një kontekst të caktuar, në një komunitet, në një kulturë të caktuar dhe sa më inkorporuar mirë, sa më integruar ti individi me shoqërinë dhe komunitetin, kjo jo vetëm që e pasuron individin, por njëherë është i bën nder edhe vetë shoqërisë, sepse, si të thuash, kontribuon në një farë mënyre. Dhe kjo është një qasje shumë pozitive, nuk është se është thjesht për ata të rinë që vinë studojnë aty, po i shërben pak më gjërë edhe shoqërisë shqiptare. Do të vinte mirë nëse ju do të keni bërë një statistikë për arsye, sepse kanë kaluar shumë vite dhe keni shpëndar shumë diploma. Cila ka qenë ardhmja, ose e curia këtyre njerëzve që janë diplomuar të kjo universitet? Sigurisht, duke qenë se unë jam prej 8 vitesh nga në televizion, nuk mund të kem statistik, po themi në qasjen metodologjike, po mund të flas në qasjen empiriste, pra nga përvoja ime personale. Unë vetë jam produktja të universiteti. Do me thënë, unë vetë jam made by Albanian University, kam bërë studimet e mija. Dhe një degja të karje që ka pedagogë, që nga Hamid Bekja, që nga Arben Muka, që nga Aleksandr Cipa, Hamid Borici, profesori i ndaruar, babaj gazetaris, a i u përmanda ishë shumë privilegjë që të studioj aty dhe mund të them që ka marë më të mirën e mundshme që një universitet ofron për studentët. Dhe në këtë kontekst mund të them që nga përvoja ime personale, por edhe nga ose çfarë kam parë në këto vite, njerëz dhe student të cilët e marrin seriozisht veten e tyre, sepse është shumë e rëndësishme kjo gjë, pra duhet ta nisim spari nga vetja. Në qoftë se vizioni yt për veten tënde është që ti të ecësh nesër pas nesër dhe të bësh dikushi, do të thotë që çfarë potenciali dhe mundësish të ofrohen nga pikpamja infrastrukturore dhe akademike në një universitet, sigurisht që ti ta shfrytëzosh maksimalisht këtë potencial. Dhe duke shfrytëzuar, arrin që t'i dalësh me sukses dhe të jesh i punësuar në profilin që ti dëshiron dhe pse jo të bësh edhe karrierë. Dhe nisur nga kjo skem, po themi, janë të shumta ata të cilët e kanë marrë seriozisht veten e tyre, kanë shfrytëzuar gjithë potencialin që ka dhënë universiteti dhe kanë arritur t'ia dalin ban. Janë të diplomuar të cilët kanë hapur, po themi, një klinik në rastin e stomatologëve, një studio ligjore në rastin e juristëve, ose janë punësuar diku
Dhe kjo sigurisht është e para... Kështë e qëllimi finali? Kështë qëllimi final, por është e para merit e punës që bëhet, do me thënë, nga individi dhe punës që bëhet nga universiteti. Pra ky bashkëpunim, ky bashkërendim prodhon një rezultat të tillë. Se janë gjithmonë me dy kahe, nuk mund ta shohim procesin të një kafshën. Në thonë shumë njësë ose unë, e kam edhe të idejnë. Si kur ti, si një vajzë nga përmeti nga frasëj, një profilizuar të ka jo trajtimi i femrës, të këroli i saj. Nëse e lidhim me botën sot, ka një uragan ose një revolucion. Nëse në vitet 70, 1 milion gra për dyrën e tyre dinin në zemër të Washingtonit, sot kemi që të gjitha gra dalin për ekranet televizive dhe denoncojnë. Nga super regjizor, dhe me fundit është tek presidenti i Amerikës, dal një grua që këtu kështu thot mos në avion thot edhe ashtu zbrazë dhe jam dorëzuar. Kjo risi ose ky profil është domosdoshëm në këtë kohë. Si ky profil? Nëse si profilizimi i femrave si gratë të dhunuara. Për do një sensibilitet i madh për të arsyer atë që ka ndodhur grave. Shiko, sensibiliteti në këtë rast i takon po themi reagimit që bën publiku kur dëgjon histori të tilla. Dhe unë jam e bindur që në çfarë do lloj publiku, pra qoftë një publik shqiptar, qoftë një publik amerikan apo diku tjetër, sigurisht që ndjeshmëria është, sepse flasim për dënimin e një qënje. Dhe mund tjetë femër, mund tjetë fëmi, mund tjetë burë, se ka dhe burë që dënohet. Ka dhe burë që dënohet. Ka dhe shumë burë që kanë, janë bitu se burë që kanë ma urdhën burë që kanë gratë. Po, pavarësisht dhe me thënë se për pjesën e maskilitetit të fort tipik të burave shqiptar, kjo është një gjë që thuhet në zë dhe artikulohet jo fort publikisht, por dhunimi një qënje njërzore, pavarësisht gjinis dhe moshës, është një shkelje hapurë të drejtave të njëriu, dhe ndaj kësaj ka gjithmonë ndjeshmëri. Nëse ndalimi pasaj të vëmendja që i kushtohet grave... Unë duhet të më ndalje, të gratë të vete, unë duhet të ndalë këto fenomene botërore. Ekzistojnë në Shqipëri, ka dhunë psikologjike, dhunë verbale dhe dhunë seksuale në vënd për një vëpura. Ka sa të duash fenomene të gjitha format e dhunës, madje mund të them që dhuna psikologjike dhe dhuna verbale mund tjetë edhe më e përhapur se sa dhuna seksuale apo se sa dhuna fizike. Për vetë faktin se në marrëdhënie pune, në përditshmëri, përgjithsisht ka një lloj tendence për të ushtruar e përsin ndaj femrës. Pra, në momentin, dhe çfarë ndodh, është edhe kjo pjesa që ne jemi mësuar pak dhe na duket sikur është normale kur dikush ngre zërin. Është normale kur dikush për shembull na tregon se çfarë duhet të bëjmë ose na imponon vullnetin e tij. Dhe duke e futur këtë, duke e kanalizuar brenda kornizës së normalitetit, kjo gjë duket sikur ana shkalohet. Por në të vërtetë fenomeni ekziston dhe madje mund të jetë shumë më i përhapur. Ajo çfarë bëhet në të tilla raste është rritje ndërgjegjësimit, që do të thotë, nëse ne vetë deri më tani e fusim brenda kornizës së normalitetit, duke njohur të drejtat tona, nesër pas nesër ngrem zërin dhe e denoncojmë. Pra, nuk e quaj më normale, por fillojmë ta kuptojmë që kjo është një devijancë, një shmangje dhe që askush nuk ka të drejtë që të ushtrojë dhunë verbale ose psikologjike kundër një femre. Dhe një gruaje, se dhe femra është pak seksiste si konotacion. Unë do të filloj nga tempulli që vendai ligjëzën e shqiptar nga parlamenti. Unë shikoj një skuadrë volejbolli grash nga Partia Demokratike dhe një skuadrë handbolli po them grash nga Partia Socialiste, të cilat demonstrojnë që janë të te kaluara më shumë se një burr vulgar në parlament. Si ndjehet vizitën ashtu? Unë në të them të drejtën, nuk dua, shiko, përgjithësimet kanë një marsh. Do rafilloj nga këtu, qartë. Përgjithësimet. Unë nuk të thash emra, se unë nuk përmëndë emra dhe si së frikë të përmëndë. Shiko, beto, nuk është frikë përmëndë emra, absolutisht. Por duhet njësë nga fakti që përgjithësimet kanë një marsh të lartë gabimi. Pra në momentin që neve vëmë etiketa grupazhi, kuptohet që aty brenda kemi futur, si thua, dhe barin e njëm dhe barin e tatë. Dhe sigurisht që këtu nuk do të jemi objektivisht të sakt, por perceptimi që juve keni është një perceptim që ka në masë shumë njerës. Pra në momentin që konsumojnë lajmet, dhe sigurisht në 3-4 të lajmeve mbizotron politika, mund të vinje të rrë lehtësisht artikulimi vulgar dhe absolutisht i egër, i ashpër, do thoja unë,
madje dhe dhunës, kemi dhe dhunë verbale në parlament, do me thamë, dhe e shek të gjë edhe ke burat, por e shek edhe ke gratë, e dalon edhe ke gratë. Unë më kujtohet një intervistë që i ka marrë një herë Diana Çulit, dhe më kujtohet një pasazh që thot ajo. Diana Çulli ka qenë një nga antarët e para e parlamentit me... dhe më ka thënë e vis presioni i madh që ndjen një grua kur del për të folur në foltore është një presion i pa llogaritshëm psikologjik. Do me thënë, është një presion që duket sikur të të kurë fjallën, të të kurë mendimin, dhe ti e ndjen këto që të shikimi, që të batuta, që të indiferentizmi dhe mos shpërfilja, që shfaqin antarët burra të parlamentit. Tani, Diana këto e thot në një kohë tjetër. Por, ajo që unë shoh në ditët e sotme, kur ka një numër më të madh të grave, është që në vend që rritja e numrit të grave të shtojë elementët që një grua ka në qenin e vet, pra negociatën, kompromisin, një lloj frymë pozitiviteti, këto gjëra, si duket, për shkak se dominojnë sërish meshkujt, pra dominojnë sërish burrat, zhbëhen dhe për të përshtatur gratë në kontekstin e foltore së parlamentit, ju duhet që dhe ato të bëhen ndoshta pak burra, pra që të jenë më të respektuara, që fjalët e tyre të dëgjohen. Në kohë që po përgjigjesh se ti u mundova të gjeja emrin e në një gruaje që ta merra si model. Ta merra si Rushen Golemi, që ka qenë një deputete në kohën e Diana Çulli. Fatkeqësisht, i sola në mend gjithë emrat, e Partisë Demokratike, Josefinën, Albana Vokësin, Jolita Tabakun, të gjitha më dilin nga ajo konteksti që unë ta përmendja se shembull pozitiv. Vajte tek Partia Socialiste, edhe një Klodiana Ferrati, që po bizetojmë me të para zgjedhjeve, ishte një famë shumë normale. Nga shoqëria civile. Nga shoqëria civile, nga të gjitha, nga të gjitha. Si juriste. Tani unë habitem me një lloj agresiviteti, me një lloj, si të them unë, me një lloj mos vetë përmbajtje. Nuk vetë. Bëra më vjen ndërmend për ato si është vendi, bëhet kuvendi. Pra, kështu që kjo është problem shumë. Ne duhet ta panojmë të gjithë këtë arenë cirkun që zhvillohet aty. Është arenë dy luftimesh, është arenë gladiatorësh, ëh, për ta thënë në mënyrë metaforike. Po pse dalin nga vetja këto? Po unë mendoj që ato dalin nga vetja për të bërë më njësh me atë çfarë dominon aty. Nëse dominon dhuna verbale, nëse dominon agresiviteti dhe nëse në konceptin shqiptar kush është më agresiv, kush e ngres zërin më shumë, kush flet në mënyrë më, po themi, më të ashpër, është më autoritar dhe i dëgjohet më shumë fjala, atëherë dhe ato ndoshta ecin në këtë model. Pra, detyrohen të ecin në këtë model që fjala e tyre të dëgjohet. Jo, e di se diku e kam unë, kisha krijuar një përshtypje se don e kultivuar si Nuse Aleksandr Furgjit, miku tonë të ngusht, Milena Kumbaro, si njeri kultivuar në Francë, kërë kam parë të këtë debati për Butrintit, unë jam të mëruar. Kam thënë, nuk mund tjetë një grua, kështu. Ose, pasaj nuk mund tjetë Ministrë Kulture, pasaj nuk mund tjetë deputete. Pse ndosë kjo? Nëse do me thënë, nëse do të kenin shansin të kenin ndonjë nga ministrat, ministret gra, do të ishte shumë mirë që t'ia drejtoni të pyetjen. Jo, nuk e vendosim, unë thash. Ne shikojmë fenomenin, jo emrin. Fenomeni për mendimin tim ndoshta në këtë rast, prandaj ka të bëjë shumë edhe me atë që unë thash pak më përpara që gazetaria nuk është në ditët e saj më të mira, sepse për hir të së vërtetës, një arsye në të cilën degradon shpeshherë dhe debati televiziv, është fakti që e para ka një kulturë të mos dëgjimit, pra përgjigjemi pa dëgjuar mirë atë që do thotë tjetri, dhe e dyta është duke përhapur kultura e keq informimit. E mi do të pyes këto kontribuojnë në një debat të degraduar. Si një gazetare me përvojë, si një gazetare që punon tek televizioni zotë të Velia, që është televizion shumë serios, për jetë së vërtetës, dhe këto kote fundit, kush do e lehtoj, nuk e i do asë presi, të televizionit, e kam tek, po përsëri tek këto gra, tek këto lloj grash, që neve i takojmë çdo ditë, që i takojmë këtu. Përse këto nuk vetë përmbahen, sepse njeriu vjen, takohet me njerëz dhe bën një llogari. Është çështje karriere, apo është çështje identiteti? Shiko, vetë përmbahen është edhe pak çështje personale, çështje
e karakterit të njeriut. Është një cilësi që nëse nuk e ke, të duhet ta mësosh, sepse sigurisht në një ambient sikurse tham dy luftimi, siç e konsideruam arenën e debatit politik, sigurisht që të duhet ta kultivosh vetëmbajtjen për të mos rënë pre e provokimeve të vazhdueshme. Unë besoj që gratë, jo vetëm se vetë jam grua, por besoj që gratë kanë sensin e përshtatshmërisë shumë të lartë, ndoshta për nga natyra. Dhe për hir të përshtatshmërisë u duhet që të nxjerrin pikërisht në këtë sensin e vetëmbajtjes. Duke dëgjuar ato fotografi nga shtëpia duke parë emision, thot dikush, i thua e vici, thot, këto e bëjnë, thot, se nëse nuk bën ashtu, nëse nuk bën të olta gjatë qka ashtu, me emër, thot, nuk të bën të ministre e diranë. Mirë, Daniel, rreshtimi në politikë është diçka që e merë parasysh çdo njëri që futet. Se po të ishe ashtu, do ishe mune ti në politikë. Por dikush që nuk e pranon të rreshtohet dhe mendimin e vetë që ka, unë do t'ju them një tjetër për t'ju përqyshur pyetjes tuaj. Në një bisedë që po bëja me një nga ish deputetët e një partie të caktuar, një partie të madhe, i cili është profesor aktualisht, pra i është kthyer mësim dhënies, ai bëri vetëm një mandat. Dhe i thash, profesor, pse ishit kaq jetë shkurtër në politikë, ndërkohë që jeni një njeri me vlera? Dhe më tha, e vista, ke parasysh atë shprehjen, tha, të nuses me vjerën, që i thot vjera, kur e kam të lidhur shamin në të majt, mos më fol fare, kur e kam në të djathtë, më jep mua bet, do më thënë, dhe puna e të qenurit pjesë e politikës, të duhet ta vërtisësh, pra, edhe kur ti nuk ke argumenta në bindjet e tua, të thot kryetari i partisë, do dalësh aty dhe do thuash ne do bojkotojmë parlamentin. Ti je kundra bojkotit, por ti kur të dalësh në media duhet të japësh të gjitha argumentet pro. Dhe kjo është të dalësh nga vetja, por del nga vetja për hir të rreshtimit, se do të bindesh. E ke marrë parasysh që ti je pjesë e një partie politike, duhet rreshtohesh dhe të qëndrosh me frymën e asaj çfarë përcakton lideri. Dhe këtë gjë, një njeri që është profesionist, një njeri që ka mendimin e vet dhe që jep pesh kontributit të ti më shumë se sa një mandati 4 vjeçar, më besoj që e ka shumë të vështirë ta bëj. Kështu që kjo është një arsye pse disa njerëz mbijetojnë më gjatë në politikë dhe disa të tjerë janë më jetë shkurtër. E provojnë, krijojnë një ide nga brenda si është, mund ta tregojnë nga brenda, domethënë se çfarë përshtypje kanë krijuar ata, por nuk mund të mbijetojnë gjatë. Mbijetesa kërkon rreshtim. Duke pasur shumë njerëz në studio, duke studiuar nga afër, duke parë, duke ndjekur si gazetare, gratë shqiptare në politikë, në artë, në shkencë, gënjejnë apo janë aktore? Unë do thoja që thonë të pa vërteta, se gënjeshtë është fjale madhe, nga konformizmi. Pra, për shkak të konformizmit, u duhet të thonë shpesh edhe të pa vërteta. Ose, në rastin më pak, po themi të keqë të mundshëm, u duhet të driblojnë pa topë. Do me thënë, kur s'kanë qa të ashu, fillojnë edhe japin ujra, kryot a i debati, që thot ju që ministrat reagojnë në një lloj forme, thua si ka mundësi që kjo grua fletë kështu. Agresiviteti është mënyrë për të kamotuar thelbin. Kur mungon thelbi, bësh agresiv. Apo e kam gabim? Sepse unë kam rastin e një ministre, i vjedhin spin, dhe ata që vajtën për t'ja vjedhur, në zëmër t'ja mësë, më të grandi, ata i vajtën për t'ja vjedhur, morën para, janë në kamerë që morën para. Por nuk duke se janë me maska dhe s'ka që bëjnë. Dhe ajo, kur vetë bën deklaratë, thotë më kanë mbjerë bizuteri dhe së në të shenjta. Pra, e kisha të kjo. Lenin pat të gazetarët, sepse duat të vite ka e gënjesht e gazetarët, sepse... A shkakton qëfar impakti ka pra fakti që thuen të pa vërteta dhe si transportojë të në media. Po kjo është pra e që të është kultura keq informimit. Kultura e keq informimit edhe këtu është e dykashme, sepse çfarë ndodh? Aktualisht neve kemi një fushat masive kundra medias. Edhe dje në deklaratat që bëri qoftë ambasadori ose BE-s, qoftë ambasadori e Bashkimit Evropian, thanë, është në dorë të gazetarëve. Gazetarët janë ata që e lejojnë situatën e degraduar të medias, punësimin në të zezë, mungesën e kontratave. Unë jam dakord sigurisht që gazetarët e lejojnë. Po si gazetar? Çfarë do bëj? Çfarë do bëj ata në Hoxha si gazetar kur i jep 200 euro ky sekretari dhe i thot hajde me mua me gazetarin italian, merr me kamerë dhe në filmojnë parcelën. Dhe e di çfarë të nesër me gazetarin italian. Hmm. Tengu jetë stima e sot,
që nuk u ktheva të mëshme të shikoja parcelën, se më duk sikur policia të bënë, sikur e prenin dhe se prenin. Pra, e kam të kjo, e kam, si bëhemi neve pjesë e kësaj, o të thash një fabulë. Po pra po e kuptoj, do me thënë, ajo që... Një gazetar italian bëdhe këtë pyetjen, si të krevat nesme, dhe i ka ngel pengë. Nësa ne jemi letësisht manipulushëm. Dhe jemi letësisht manipulushëm. Dhe unë nuk dua të shfajse gazetarët në këtë rast për të thënë që ata janë të pafajshëm. Sepse më përdorë dhe lautin pasaj mua për të thënë që nuk është blerë vila 1.627.000 euro, por blerë 300.000 euro. Shiko, thembi i diskutimit të medias, për mendimin tim, dhe do me thënë... Kur ishte 4 vjet kjo ambasadore? Që më kujtua sot? Bejdo, katandisja e medias në këtë drejtë, që për hyrë të vërtetës është një nga kontribuentët kryesore në keq informim, dhe unë këtu nuk e heqë as pikën as presës, jam vetë pjesë e medias dhe nuk është se po mundohem të justifikoj rezultatin e dobët të punës së gazetarëve. Ka gazetarë që bëjnë punë shumë të mirë. Gazetarë vrapojnë në Shqipëri. Për një të vërtet, vrapojnë. Por, unë nuk kuptoj këtë gjë. Unë ule me ata notën, me Lorenz Vangjeri, dhe janë tjetër gjë në tavolinë. Ule isha me Andrea Stefani, dhe ishte tjetër gjë. Dhe kur ditën e kam, skuqe isha unë, nuk skuqe e i me ato që thoshte. Sepse, këte kam dhjerë në brandë, se isha dhije para dite me Lorenz me këta. Të lutam, edhe neve bashkë, pare se të hynim në studio, ishim shumë më komot në bisedën tonë. Pra, është skena dhe është pa skena. Pra, jemi në këtë drejtim, besoj se çdo njeri e di ta bëjë ndarjen pse disa gjëra janë ndryshe kur nuk janë ndezur kamera dhe pse disa gjëra janë ka një arsye, gjithmonë. Dua të por vetëm të lutem të më lësh të përfundosh pak vetëm këtë pjesën e medias që nisa të thoja. Rezultati i dobët është i pashmangshëm, domethënë është e vërteta në drejtë të diellit, keq informimi që ekziston. Por arsyeja kryesore thash është keq informimi. Do na faqe popullit. Jo, është informimi i porositur. Porositur pra, por sigurisht po rezultati është keq informues për ata që nuk e që konsumojnë median për të marrë informacionin. Pra për publikun e thjeshtë, më kupton? Dhe dua të them këtë, arsyeja është sepse mungon statusi i gazetarit. Një gazetar nuk mund të refuzojë qoftë një kronik të porositur, qoftë po themi një pagesë X apo një si thua përdorim nga burimi informacionit për arsye të caktuara, në qoftë se do të kishte një status, pra në qoftë se ai do të kishte statusin e vet, do të kishte një sindikat që i mbron të drejtat e veta, do të kishte të garantuar këto të drejta të mbrojtura nga ligji, sigurisht që ky gazetar si që ngren zërin për të mbrojtur të drejtat e qytetarëve apo të njerëzve të dizavantazhuar, duhet të ngren zërin edhe për të vetë. Ka fake news, por gazetarët janë pasyrë. Nuk ndryshon dot një imazh të keq. Pra, një televizikus na thotë që ne jemi pashpash. Në qoftë se neve do ta shohim të gjithë të zezë, atëherë le të bëjmë aplikimin 3 milion veta sa jemi për lotarin amerikanë dhe të fikim, sepse por, e plotson një tjetër me thotë, gazetari thjesht lajmësi, ai nuk më shkon. Po, më pra, dakord, lajmësi nuk do shkohet, dakord. E prusi pa. E vish do vetë tek pyetja e fundit se ne na ikën ato 25 minuta pa kuptuar, por se të morëm sinqerisht që u morëm me çështje të cilat janë vlen. Që hante debat për të vërtetës. Unë nuk do të merrem me dhunën ndaj grave, do të merrem me një fenomen. Vritet një gjyqtare dhe u çua gjithë opinioni, u çua parlamenti, u çua kështu që unë për mua është 100% saktë. Vret një njeri, një vajzë aty tek pralet Çabej, sepse ajo mori një kredi për nënën. Vetë ai kërkon një krim shkurtuar, nuk dënohet me burgim për jetën, dhe kemi tani dy pamje. Po kjo gjyqtare që vritet nga ky dhe ne kërkojmë të varet ky njeri, dhe po kjo gjyqtare ka dhënë një vendim për një vrasës tjetër, ose për vrasin e thjerit që hodhi nga balkoni. Bëri 8 vjet burg dhe doli dhe vati e vrarë. Si ma shpjegon këtë? Ta shpjegoj unë këtë, më fal, po kjo lidhet me atë çfarë po flasim të gjithë ushtojnë, reforma në drejtësi. Sistemi i gjykatave duhet të ndryshoj, tjetë pushteti gjyqësori pavarur nga korupcioni, nga politika, nga dikimi, dhe thënë, për hirtë të vërtetës, dy standartet në procesin e gjykimit janë dëshmi e një sistemi gjyqësor të korruptuar. Dhe vendimi që u dha për rastin e gjykatës së Shkodra, ishte një vendim i dhënë në presionin e opinionit publik, po ka me mira rastet të tjera dhunësish, të cilët, duke qënë se kalojnë çudia më e madhe 3 ditë gjatë dhe media ka këtë sindromin e madh të harresës, sepse dhe kjo është
pjesë e punës se duhet të bëj një gazetar, duhet të vazhdoj ta ndjekin gjën, nuk mund ta lë thjesht në 2 ditë apo 3 ditë raportim që bëhet për gjën. Kjo kalon pastaj komplet në harres dhe vendimi merret në mungesë apo në shkelje të plot të drejtësisë dhe pa mbrojtur viktimën, që në të shumta të rasteve janë gra. Prandaj kjo është një arsye më e madhe që duhet të shtyr drejt nevojës së zbatimit real të reformës së drejtësi. Kemi një mos sukses të gazetarëve në politikë. E tentoi Ben Blusi, pati një fund të dhimbshëm, tentoi të shkojë. Gazetarët duhet të bëjnë vetëm një fund të dhimbshëm. Duhet mas të gosh. Çfarë do të bëjë këta gazetarë? Çfarë ndryshon kur bën deputet apo kur hyn në politikë? Nuk din ta bëjnë dot, sepse gazetarët. Sepse edhe vetë Lorenz Vangjeli shumë i dështuar, e mori Ilirmeta, shef kabinetin ku vën, dhe kur vajte në presidencë jo vetëm që e largoi, por i duket sikur do të digjeshin ministrin. E di çfarë dua të bëj vetëm një paralelizëm, është sikur të thuash pse mbarojnë fakultetin e gazetarisë 100 veta dhe vetëm 5 prej tyre janë gazetarë. E njëta gjë ndodh edhe me faktin kur gazetarët futen në politikë. Ata që janë gazetarë të vërtet janë të prirur për të bërë gazetarin dhe i lumtur është ai që e di mirë vendin që i takon. Nëse udhëhiqesh nga ambicie dhe fluturon pika, pika, atër e kryon të sëfat aktive. Po të shikosh që kje dokumentar të mërgullusim, që një reporter, 60 vjeçar, shko në Zelandë në me kryeministra për një organi dhe e qa. Nësa neve, s'kem një reporter apo një gazetar në të moshë 20 vjeç. Pale të themi të moshës 60 vjeç. Edhe, për hyrë të vërtetës Bedo, edhe juve konkuroni për faktin që në një pjekuri të tillë qëndroni në studion e një televizioni, sepse nëse hedh syt në ekran të televizionit dhe këtu nuk dua të dezavantazhoj të rinj, por një njeri që ka një përvojë, sigurisht që ka vendin dhe i takon të bëj qoftë gazetarin dhe reporterin në teren, qoftë edhe drejtuesin në studio. Problemi, e di kush është problemi në këtë rast. Problemi është që vjetërsia në moshë në Shqipëri, vetëm në Shqipëri, se kudo në çdo vend të botës, është avantazh. Do të thotë që ti ke një përvojë kaq të vyer sa që ty të shfrytëzojnë deri në pikën e fundit. Në Shqipëri, nëse kalon një moshë të caktuar, je dezavantazhuar. Do të thënë ti ke dëgjuar shqiptarët janë të plakur në shpirt Bejdo. Ke qenë 40 vjeç që fillon mbaroje ta ime, aha, u plakun thotë, që 40 vjeç. Do me thënë, në qofë se ti njësësh me një mentalitet të tilë, sepse është mentaliteti shoqërisë që ta ushqen këtë gjë, do me thënë sigurisht që kjo të bën që të duket vetëm si kushti më produktiv në këtë moshë, ose qa bën të shmangin, pra nuk fillojnë më të japin vëndin që të takon pas kaq vitesh, por thënë shiko i këse, i gepir filxante të të qaj, që të alëm vëndin njerëzve të tjerë, të rinve, edhe pse ndoshta që nuk janë gjithmonë të merituar. Ne lëm të hapura disa këto diskutime. Të falenderoj që të kisha studio. Edhe unë e quaj. Kishe shumë të drejtë për spontanitetin se ja vleti. Se kërkova që në fillim ta kishim të studuar, po do të kishim dorë në disa komisa çaj. Është mirë. Por unë e lë të hapur dhe them që bëra mirë që të ngacmova dhe të zbulova. Edhe unë bëra mirë që pranova ftesën, kalofshi. Të ndërrua të diskutojmë studio me Evis Naston, me këtë gazetare, e cila pretendon që është e socializuar për dhunë ndaj grave, por unë them që ajo është një gazetare shumë dimensionale. Faleminderit për mendimin.